Ndërkohë do të shkojmë në një lidhje direkte me kolegen Edisona Skënderaj, mbetet ende në gjendje të rëndë fëmija i dytë që mbeti i plagosur në një fshat të Gramshit, ku loja me një granatë rezultoi fatale për një prej bashkëmoshatarëve. Edisona, përshëndetje, cilat janë detajet për këtë ngjarje të rëndë? Të përshëndes, Sebastian, në fakt është një ngjarje tragjike e cila tronditi jo vetëm qytetin e Gramshit, por edhe më gjërë. Fatkeqësisht, nga informacionet më të fundit që kemi marrë, edhe gjendja e 5-vjeçarit, i cili mbeti i plagosur nga shpërtimi i granatës mbrëmjen e kaluar në fshatin Siman të bashkisë Gramshit, vijon të jetë e rëndë. Në mbrëmjen e shkuar, mjekët e spitalit të Gramshit vendosën që për shkak të gjendjes së rënduar të fëmijës, ta transferonin atë në spitalin e Tiranës për mjekim më të specializuar. Ndërkohë që rikujtojmë edhe njëherë që ishin dy fëmijët me inicialet AL-6 vjeç dhe AL-5 vjeç, të cilët duke luajtur me një granatë të gjetur në banesën e shtetasit RL, kanë padashje, ajo ka shpërthyer dhe kanë mbetur i tekur në vend për shkak të plagëve të marra, fëmija 6 vjeç me inicialet AL. Ndërkohë që, si që tham, vijon në gjendje të rënduar shëndetësore edhe fëmija tjetër. Ndërkohë që burime bëjnë me dije se viktima ishte në shtëpin e gjyshit të ti. Nuk ishte banor i fshatit, por ishte për vizit e gjyshit ti dhe kishte shkuar për të luajtur tek banesa ngjitur, pasi aty ndodhej edhe bashkëmoshatari tjetër. Mbetet ende e paqartë se si ata se si granata ka rënë në duart e tyre, por nga hetimet paraprake, policia është duke hetuar së paku dy pista. Për shkak të granatës së gjetur në shtëpi, janë duke u pyetur dhe duke u hetuar edhe familjarët e tjerë, nëse kishin DNA për prezencën e saj aty, apo është një granatë e cila kishte mbetur që prej vitit 97, kur siç dihet tashmë gjithë shqiptarët kanë pasur mjetet të rrezikshme në banesat e tyre. Vjojnë hetimet përsa i përket kësaj ngjarjeje, pasi ende nuk është e qartë. Ndërkohë që nga informacionet zyrtare pra në policisë, në bëhet me dije se deri në momentet që ne jemi duke komunikuar, nuk ka një person të shoqëruar zyrtarisht në lidhje me këtë çështje, por si që tham, janë duke u marrë në pytje të gjithë personat e përfshirë dhe të gjithë personat që ishin të pranishëm gjatë mbrëmjes së shkuar. Siç mund ta imagjinojmë, ngjarja tragjike ka shkaktuar edhe teme shumë të rënda emocionale tek familjarët, por edhe tek të gjithë fshati. Pa të mundësinë të kishim komunikime me banorët e fshatit, të cilët shprehen të tronditur nga kjo ngjarje e rëndë, e cila fatkeqësisht ka lënë një viktim dhe një fëmijë tjetër në gjendje shumë të rëndë shëndetësore. Ja kuptoj, Edisona, faleminderit për këto lajme. Uroj të kemi lajm të mirë për shëndetin e voglushit. Do të lidhemi sërish nëse ka të reja të tjera. Do të shkojmë ndërkaq në të tjera zhvillime. Në drejtorinë e policisë së Fierit është paralajmëruar se do të mbahet një takim mes naftëtarëve dhe përfaqësuesve të kompanisë që kanë marrë përsipër të vërë në funksion uzinën e Ballshit.